Këshilli i lartë i prokurorisë ka reaguar për herë të parë mbi atentatin ndaj prokurorit të ndoj pas ditën e 1 nëntorit, nëpërmjet një shkrese të dërguar kryeprokurores Arta Marku, kreu i KLP Gent Ibrahimi ka kërkuar që të nisë hetimi disiplinor ndaj prokurorit të ndoj për të zbuluar nëse janë konsumuar apo jo prej tij shkeljet disiplinore. Këshilli i lartë i prokurorisë ka kërkuar kryeprokurores përkohshme të përgjithshme Arta Marku të nisë hetimin disiplinor ndaj prokurorit Arjan Doj. Në letrën drejtuar Markut, kreu i KLP-s Gent Ibrahimi kërkon hetim për të verifikuar nëse prokurori Arjan Doj drejton një studio ligjore ku ofron konsulencë ligjore, nëse po kjo do të përbënte shkelje disiplinore. Nisur nga të dhënat paraprake, si dhe nga një prononcim dhënë për media nga prokurori Doj, bëhet me dije fakti që prokurori drejton prekosh një studio ligjore ku ofron konsulencë ligjore për çështje të ndryshme. Ky fakt, nëse do të rezultonte i vërtetë, do të përbënte shkelje disiplinore të parashikuar në nenin 103.a dhe ç të ligjit 96/2016 për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë. Neni 160 fraksion 5 i ligjit 96/2016 për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë dhe neni 194 fraksion 2 gërma ç i ligjit 115/2016 për organet e qeverisjes së sistemit të drejtësisë ngarkojnë prokurorin e përgjithshme me detyrë që të hetojë të gjitha pretendimet për shkelje disiplinore në radhët e prokurorëve, për sa kohë nuk është krijuar inspektoriati i lartë i drejtësisë. Ibrahimi tha se atentati 1 nëntorit në mbikalimin e Shkozetit ku u qellua me armëzjarrin ndaj makinës Arjan Dojt, ku mbetën të plagosur vetë prokurori, shoferi i tij Andi Maloku dhe Aleksander Lau, është një ngjarje e rëndë në radhët e magjistratëve si dhe të sistemit të drejtësisë në vend. Në letrën që mban datën 6 nëntor, kërkohet të verifikohet nëse janë konsumuar apo jo prej tij shkelje disiplinore të parashikuara nga neni 103.a dhe ç të ligjit 96/2016 për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë.